Edhe pse Beatrixi ja rëmbeu Donaldin nga duart, Bora Zemani e ka sërish shoqe në Instagram Beatrixin, duke bërë kështu që të gjithë të habiten me veprimin e saj. Bora Zemani, duket se ende nuk e ka hequr këngëtaren Beatrix Ramose nga profili i saj në Instagram. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ende nuk ka filluar me zemërimin e saj të vërtet, pasi Trixi i mori dashurinë e jetës. Siç e dim, Bora Zemani dhe Donald Vesha e kanë patur një dashuri shumë të bukur me njëri tjetrin dhe qëndarja nuk ka ardhur për shkak se nuk duheshin më, por për motive xhelozie. Kështu, Donaldi tashmë nuk është më në duart e Borës, por tashmë është në krahat e Beatrixit. Por a do ta heqë Bora Zemani Donaldin dhe Beatrixin nga profili i saj në Instagram? Kjo mbetet për t'u parë.